3.23 i pacenuar dhe një debutim me drithje për Cristian Panucin. Kombëtarja shqiptare vuan në një ndeshje me dy fytyra dhe i falet goleve të Odise Rushit dhe Ansia Gollit për të dalë me 3 pik nga një ndeshje që mund të kishte rezultuar e hidhur për Kuqizin dhe timon një njëri të Kuqizinve. Në Elbasan Arena, Litinshteni i rreshtuar mirë në fushën lojës bërë gjithçka për ta penguar Shqipërinë në rrugën e saj drejt fitores dhe ja dolën ban deri në minutën e 53, kur pas disa sulmeve rresht Roshi pati fatin për të qenë në vendin dhe momentin e duhur, duke devijuar topin në rrjet, ndërsa kapiteni Ansia Golli shtoi një prellmë të gjatë në ndeshjen ditë 70 me fanillën e kombëtares, një fitore vuajtur por treguesi karakterit të fortë të kësaj skuadre, që nuk dorëzohet kurrë as në ekipeve që e kthejnë këtë lojë në një betejë nervash me sulmit dhe mbrojtjes bunker. Shqipëria heq çafe një kundërshtar që vetëm në letër mund të konsiderohet i lehtë. Dhe pse Panucin nisin dhe ishëm një formacion sulmues, por njëkohësisht dhe disia normal, Llaku në qendër të sulmit. I mbështetur nga dy qeroshi Grezlu vendosi në fazën avancuar, ndërsa me Muçaj Basha dhe Abrashi formuan treshen e mesfushës me katërshën klasike Mavraja Jeti Hysej dhe Agolli në mbrojtje për para portit e Trit Berisha. Minutët e parë u dhanë koku që zinëve të ngroni muskujt për të dhënë sinjalin e parë me Llakun. Në minutën e 6, ishte Roshi që krijoi volum lojë nga djathta e sulmit, ndërsa Basha tentoi nga jashtëzone, por mesfushori shqiptar nuk i kalibroi saktësisht me të djathtën e tij. Krahu i djathtë rezultoi dhe me efikasinë në minutat e para. Klasë dhe cilësi dhe saktësi nga Hysej në minutën e 15 përshkon Lukakun në limitet e zonës së rrepsisë, një godit dënimi për Memushen nuk e shfrytëzon siç duhet. Në minutën e 53, goditja e këndit e grushtuar nga portieri kundërshtar përfundoi në këmbët e Bashës, që e kalibroi të djathtën drejt portës, ndërsa Roshi me një prekje magjike zhbllokoi ndeshjen. Super Ansia Golli shënoi ndoshta golin më të bukur të karrierës. Në minutën e 78, cepi i majtë Peter Jell u gjet saktësisht nga kapiteni në ndeshjen ditë 70 me fanillën Kuqezi. Frymëzuesi një aksioni perfekt vetëm 3 minuta nga fundi, lojtari San Jose tregoi se kilometrat që nga kontinenti amerikan nuk e kanë lodhur. Nga djatha sulmit pas një aksioni personal dhuroi një toptart për Llakun, që nuk arriti të trefishonte vetëm për çështje centimetrash. Një tjetër aksion në minutën e parë shtesë sërish nga Hyka, por këtë herë ishte portieri Litinshteni që mori golin personal. Kaq njoftoi për të kompletuar një mbrëmje deri ku pozitive dhe treguesi një Shqipërie që ka hyrë në një epokë tjetër. Kombëtarja ngjitet në kuadrin 12 pikave në grupin G dhe e përgatitet çetullotimin drejt Romicës Shqinje për një nga ndeshjet më të rëndësishme të kësaj faze eliminatore.